Mirëmbrëma gjithëve. Ishtë futbolisti dhe kapiteni kombëtarës shqiptare në futbol Ljorik Cana e kishte planifikuar ndryshe vizitën e ti në shtetet e bashkuara. Por pas tërmetit në Shqipëri, qëlimi vizitës e ti në Sigurisht ka pasur anullime të mërëmjave, por shëqatat kërësore kanë vazhduar të imbledhin njerëz me të njetin simbol, me të njetin flamur, jo më në formë gëzimi për të festuar, për por në formë bështetje, dhe besoj ka qenë mënyra duar, dhe ne kemi kemi ndruar komplet kuptimin e plotë në qofë ardhja ime për fondacionin, në qofë kuptimi i festimit pavarësis. Të pranishmit në mbrëmjet shqiptare ju përgjëgjën thireve të ti për të ndihmuar finansiarisht të prekurit e tërmetit. Nukët të 50.000-60.000 dolarë, vetëm në mbrëmjen e parë, dhe ne i kemi onkurajuar njërës që të vazhdojnë dhe të japin donacionin në në këto ditë dhe në këto javet në vejma që sa mundën. Futbolisti Cana u bënë thirje të gjithë grumbulluesve të donacionave që të kenë shumë kujdes në menajimin e tyre. Do të mjau qua manetin në fund, se në fund fundit është një, është një detyr morale, është një detyr shpirtrore dhe, dhe nuk luat me, me momentet të tila. A i nuk beson se do të abuzot me mjetet e grumbulluara, por preferon që të sigurohet se ato do të përfundojnë në duar të nevojtarëve. Ne me, lë, me, me fondacionin dhe me, me, me shotqatat këtu në, në Amerikë do evidentojmë shpi ose do evidentojmë shkollë ose kopshtë që do ketë nevoj për ndërtim në tonë dhe do e bojmë drejt për drejt me, me fondacionin tim. Yli kombëtarës shqiptare në futbol thotë se populli shqiptar duhet të nëzirë mësime nga kjo tragedi problemin që kemi ne shqiptarët nuk është tek këvështërsia. Unë jam shumë i bindur që do i ndimojmë njësë, do i rindërtojmë dhe do i Në momentet shumë vështia të historisë kemi dëshmuar këta, kemi dëshmuar që kemi rrujt identitetin, kemi rrujt e kemi në gjutin tonë. Problemin të këne shqiptartë më më të më mënë që ndronë të momentit të cilët, kjo që të sohet, rikëthejë një parlojmë në normaliteti, gjithë fokusi për të ndërtuar shoqërinë tonë barkomtare, atëherë hum, sepse atëherë ne fillojmë me mendu vetëm si individ, vetë ndojmë me mendu vetëm si grupacione, mindu me me mendu vetëm si interesa, vetëm me mendu si vetëm partije politike. Mesajë i ti është që fryma bashkëpunuese të shoshëroj shqiptarët kur do dhe ku do shëndodhen. Dashuria për vendin, dashuria për të ndërtuar një shoqëri, dashuria për të investuar të këtë generatët që do vinë, nuk është dishka e cila fikët edhe ndezët është si besimin dhe Zotit. Besimin dhe Zotit nuk mund t'i këthejmë në Zotit vetëm kur gjendja është të vështirë, kur jemi të smur, kur kemi fmit të smur, kur do një tragedi, kur këhumbim një person. Besima dhe Zotit është për didit. Du të falenderojmë Zotit për dit, du të besojmë të Zotit për dit dhe du të mëllojmë të uzojmë uzimit dhe. Ate të është njësaj. Ne nuk mund të ndezim pjesën atë të shurisë në, në momentin e tragedisë, sepse në shumë raste, aja që neve në qënë deri në këto në është pikrisë sepse gjatë rrugës nuk i bojmë gjarët e duarë. Ashtu si kolorik sana dhe personalitetet tjera të njohorat të sportit e kulturës, kontribuan për grumbullimin e fondeve për të prekurit e tërmetit. Për zërin Amerikës, Burim Gojulli, Detroit, Michigan.